Arkim Edusha dhe Rigel Srajku ishin padyshimar mirësia më e gjatë në repin shqiptar, e cila pa kush besonte se mund të merrte fund të njëherë, por për habinë të gjithëve reperet jo vetëm që rregullon raportet, por edhe krijuan një afërsi të madhe. Madje stresit e Noizi bashkuan forcat edhe në një projekt muzikor i cili u realizuar dhe me videoklip, por teksat të gjithë po presin publikimin e tij, dyqë habitën me veprimin e fundit. Një lëvizje po pritet ku ndodhen në mediat sociale të dy reperve. Ata nuk ndiqen më në Instagram, gjë që ka shitur disi fansat, teksa dhe videon e këngës e kanë fshirë nga profilet e tyre. Nuk dihet nëse dy shehasin në ndonjë mosmarrveshje rreth projektit, apo kjo është një lojë para publikimit të saj.